A janë gati 40 kilometrat e para të autostradës Kërqof-Ohër para fillimit të sezonit veror, siç ishte paralajmëruar, do të dihet ditëve në vijim. Në terren shihen punime intensive, megjithatë ka edhe shumë punë për t'u bërë. Ndodhemi në autostradën Kërqof-Ohër në fshatin Arbinov. Kjo pjesë e autostradës nga fshati Arbinov deri në Ohër duhet të lëshohet në përdorim në fund të majit ose do të lëshohet në përdorim tani në qershor para fillimit të sezonit veror. Kjo rrugë shihet se është asfaltuar, megjithatë ende nuk janë vendosur ansore. Do të shihet nëse këto 40 kilometra do të lëshohen në përdorim para këtij sezoni siç u premtua apo do të ngelet dhe do të shtohet afati për një kohë të pacaktuar. Nga ndërmarrja publike, rrugës shtetërore thonë se për momentin nuk ka devijime nga periudha e planifikuar për vënje në funksion të një pjese të autostradës nga Vërbjani deri në Ohër me përjashtim të pjesës të Botuni, pasi më parë ishte paralajmëruar që në fillim të sezonit veror do të hapen kilometrat e para. Nga ndërmarrja pojnë se me ritme të shpejta po përparon ndërtimi i rrugëve lidhëse nga Vërbjani deri në Slivov, Slivov-Arbinov, Arbinov-Izdëglavje, Izdëglavje-Pesoqan, Pesoqan-Novo Selo, Novo Selo-Botun, si dhe ndërtimi i rrugëve lidhëse për në fshatin Gorenc dhe fshatin Orovnik. Po përfundon faza e fundit para asfaltimit në nyjet Arbinov dhe Izdëglavje, ndërsa në Klimeshtan ka nisur puna në anën e majtë të trasesë. Në Trebenish ka filluar faza e parë dhe punohet intensivisht deri te hoteli Ambasador, ndërkohë po kryen punime dhe në mbikalimin të shën Erasmo dhe në segmentin Podmolje-Ohër. Zëvendës kryeministri Nikoloski ka paralajmëruar lëshimin e 40 kilometrave të autostradës Kërqof-Ohër para sezonit veror me ndërprerje te Botuni për shkak të rishqitjeve të dheut. Janë kryer kërkime shtesë dhe po përgatiten zgjidhje teknike për stabilizimin e shpateve. Në PRSH është në fazën e ndryshimeve të projektit bazë dhe analizës financiare. Vlera e autostradës, e cila është në ndërtim prej 10 vitesh, është 589 milion euro.